Jack Smith mund të ketë menduar se ka përfunduar punën në Hagë me ngritjen e akt akuzave ndaj 4 ish drejtuesve të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Por një vit e gjysmë më pas dorëheqjes nga pozita e krye prokurorit të prokurorisë së specializuar, u bë ditur se ka disa muaj që juristi amerikan është duke dhënë llogari për shkeljet e bëra gjatë kohës sa ishte në këtë pozitë. Është generali njohur amerikan dhe ish këshilltari i Agjencisë së Sigurisë Kombëtare Mike Flynn, ai që konfirmon hetimet ndaj Smith. Këshilltari special Jack Smith aktualisht është nën hetim nga zyra për përgjegjësi profesionale e Departamentit të Drejtësisë për pretendimet për zhvatje gjatë kohës sa ishte në Hagë në Evropë dhe kjo po ndodh tash sa muaj. E gjithë kjo po ndodh pikërisht në kohën kur Smith i ka punët ngushtë dhe me rasin më të madh hetimor në karrierën e tij, atë kundër ish presidentit amerikan Donald Trump. Smith pranoi këtë javë se prokurorët federal kishin manipuluar provat që pretendonin se Trump keqpërdorte dokumente të klasifikuara. Sipas një dosjeje gjyqësore, prokurorët thanë se dokumentet që FBI ka sekuestruar nga rezidenca e Trumpit në Mar-a-Lago nuk janë më në të njëjtin rand në të cilin i gjetën dhe disa janë të etiketuara gabim dhe madje mund të jenë të vendosura gabimisht. Për më tepër, pamjet e dokumenteve që thuaj se janë gjetur në pronat e ish presidentit ishin fabrikuar me që mbishkrimet si dokumente sekrete ishin vendosur nga ekipi i Smithit. Si pasoj, gjyqtarja Aileen Cannon vendosi që procesin kundër Trumpit ta shtyej për një afat të pasaktuar, derisa të qartësohet besueshmëria e dëshmive të mbledhura kundër tij. Ndërkohë, vetë Trump po kërkon gjykimin dhe dënimin e Smithit.